20 persona kanë rënë në prangat e policisë së Durrësit për pa rregullsinë në një kontenjer të ardhur me banane nga Amerika Latine, brenda të cilit ka dyshime se kishte ngarkesë droge. Mes të arrestuarve janë 16 punonjës të forcës së sigurisë portuale. Dy operator kompanish, një punonjës si kompanisë që priste ngarkesën me banane, si dhe shoferi mjetit të të njëjtës kompani, që do të bëndë të transportin e ngarkesës por që farë ndodhi të shtunë në durës, gjatë kontroleve të kryrë nga task forca permanente e përbashkët e përbër nga policia kufitare e portit, policia kriminale në drejtorin vendore të durësit dhe autoritetet doganore, është konstatuar një kontenjeri pa plumbosur, Pas i është bërë hapja e ti është vënë re se si e ati ka qenë ngarkuar me arka me banane dhe se në kontenjer mungonin disa prej prejtyre. Arestimi një numri ka që të lartë të punonjës vëtës sigurisë është i pazakon, ndërsa ka dyshime se mes tyre ka patur persona që kanë lejuar ndërhyre në kontenjer për para saj, të përfundon të në skanër. Policia ka dyshime të forta që brënda karkesës së njësën nga Amerika Latine të ketë patur drogë e cila mund të jetë shkarkuar për se të startohen në portë. Policia i akuzon të arestuarit për shpërdorim dëtyre, thyrje, heqje, zëvëndësimi shenjave të sigurisë autoriteteve doganore dhe kontraband me madrat të tjera të kryera në bashkëpunim. Autoritetet shqiptare ka ndyshime se ka edhe personat të tjerë të përfshirë në këtë njarje për të cilët po punohet për mes dokumentimit të vijen për para përgjësis. Policia qytetit Bregdetar është duke analizuar edhe pamet filmike nga kamerat e sigurisë portit për të parë nësë është ndërhyrë në kontenjerë Materialet e para hetimori i kaluan prokurisë të dursit për veprime të mëtejshme proceduriale.